Qëllimi i këtij prezantimi shkurtër është të më thanë të prezantoj se ne kemi implementuar programin MIA në kompaninë tonë. Ka qenë një donacion apo një investim i bashkisë ndërkombëtare, i cili është i angazhuar në regionin tonë. Programi si i tillë ka filluar të implementuar në fillim të vitit 2019 dhe deri me tani kemi pas domethënë rezultatet mira, trenimet vetë se i kemi në sistem dhe shihet se me shënimet e tila ne mund të bëjmë edhe investimin në vijim të cilat bazohen në vlera reale. E njëta gjë mund të themi se është në dobit mirë edhe për komunat, sepse do të ndikoj në bashkëpunimin më të mirë ndërmjet komunës dhe kompanisë tonë. Në të ardhmen besojmë se do të kemi shënimet përbashkëta, kështu që të dy palit do të kemi qasje në to dhe në të njëjtën kohë do të vinë vendime shumë më shpejta dhe të bazuara në shënimet reale. Bazuar në shënime, domethënë do të vihet më lehtë edhe në investime në të ardhmen, siç ka qenë investimi i fundit i bashkisë ndërkombëtare së bashku me komunën dhe kompaninë tonë në fabrikën e re, por në njëjtën kohë besojmë se duke pasur qasjen e shënime reale dhe shënime të plotësuara, të gjithë të marrin vendime më të lehta dhe do të kenë qasje domethënë në të njëjtat shënime, kështu që do të jetë në dobitë të gjithëve.